i dhanë zgjidhje krejt problemeve të jetës. S'kam përgjigje për dyshimet, e as për ndryshimet e tua. Veç mune me të ndegjue e gjithë qka me nda me ty. Jo, s'mundem me ndryshue as të shkumën e as të arshmen tande. Por nëse ashtë nevoja, pram vedit në ke gjithë një. S'mundem me i shmang të poshtët e tua. Veç dorën, mundem me të shtri e me të mbajt, mos me urdzue. Gëzimi ytë, fitoret e tua, triumfi ytë, vërtet që janë të mijat, për shpirti më gëzonit tanë, kur të shohë me flatra. S'gjykoj vendimet e marra në jetën tande, pa me të mbështet e ndje detyrë, me të nëzit e me të ndihmue nëse ti më pranon. S'munde me i vu cak qjelit ka vërtitesh, veç munde me të ofruhe hapsin të mjaft që ti të naltohësh. S'munde me të shmanga së vuajtjen tande kur ndo një ndëshkim zemrën të lëndon. Po mund të përlote me ty e mirim ledh bashk kret gastaret e një shpirtit thym e merinis nga e para. S'munde me të than, as kush je, as kush duhet jesh. Veç munde me të dasht një ashtur si që je, e me mbet për jet miku yt. Përshëndetje. Mirë se gjeta, mirë se ke ardhë. Faleminderit për interpretimin e mrekullueshëm. Faleminderit edhe ty. Të nderuar teleshikues, jemi në emisionin festiv të Telekinos. Filluam jo rastësisht me një poezi që përcjell një mesazh për miqësinë, nga se festat e fundvitit kanë bënë me grumbullimin e familjes së bashku, me miq, me për të kujtuar momentet e bukura që kemi pas gjatë vitit, momentet e punës, karrierës dhe ato momente që na kanë emocionuar dhe na kanë lënë pa fjalë. Për të respektuar punën e tyre dhe vlerësuar gjithat mund që kanë dhënë në drasat e teatrit, në film dhe gjithat ato emocionet të mrekullueshme që kanë dhuruar gjatë viteve, kam vendosur që tëftoj një kastën e aktorëve të generatës së ardhë, do të thojmë së bashku, kemi Luan Dakën, Iqbale Qena, Shirine Morine, përshëndetje. Mirë se ke ardhë, faleminderit për shoqës ke ardhë duar në zbrazët. Përshëndetje, mirë se erdha. Përshëndetje, mirë se erdha, mirë se erdhëm. Erdhëm më bashkë. O, po, faleminderit. A, se mi po, ka një vita. Shirin, shina. Mirë se ke ardhë. Po, nuk është fantastike, dashër. Shifne komplimente njëra tjetërës. Mirë se ke ardhë. Respekt për ti. Po shë që ke gatu diçka për neve? E buna mantia, dhe në shëtë ka një moj pakat. E në festa duhet me ongër diçka, me pi, me të ndu, edhe më knaz bashku. Falemderi shumë, më rënafsh. Po fillojmë pak me muzikë, me jam gatë se në këtë mbramje kemi edhe maestro në bashkim Gadisa që ka qenë në emisioni Telekino gjatë gjithë vitit. Kemi Alzan Gashin, piano, falemderi. Po fillojmë me këngë, me që zakonisht të më levit janë një lojfeste, është fund viti dhe vazhdojnë. Vemi, o vemi, në mes të pyldi da jemi, atje ku djeli dhe bota nuk në qenë. Zogjën dërdojnë, folen e dashurise, atje ishte pizën, pran grejme dhe ne. Atje ishte pizën, pran grejme dhe ne. Basha, o basha,
Așa s-a fortul Gâzova, de Iudea Jurova, la sirită tăzi. De Iudea Jurova, la sirită tăzi. Diema, o Diema, Diema s-a fortul Gâzova, de Iuda Jurova, de sirintă te zi. De Iuda Jurova, de sirintă te zi. Bravo! Bravo! Falemdere, Sombashkem! Falemdere, Sombashkem! Sombashkem! Gëzuar, gëzuar, shëndet dhe gëzime gjithmonë, gëzuar. A, si keni kalu këtë dytë, apo më tregoni? Kjo pytje dhe të lej për Zotin Luan. Se e di që jeni edhe të angazhuar dhe keni qenë aktiv. Po, po, po. Po, nese, më si Kasapoli më adresoj mu. Pra, shtife, unë për momentin kam edhe angazhime, jam antar i këshillit, pra bordit në qendrën kinematografike të Kosovës. Kam një shfaqje që kohë të gjatë e mbajmë në teatrin e kolegjit AAB, profesor jam talent, se jo ma i një komedi, pa aty aktorët të ndrohen, pasaj kështu kam angazhime të kohë paskoshme, me punë, me lexime, me disa probleme të vogla shëndetësore. Kemi mosh, serioze, se la vi kështu që... Po, veç jeni një gjenerate arshë, që na, po dojmë më fokusu në gjerat e mira ashtu, dhe në ato rolit mrekullushme që na keni dhuru ato emocione fantastike gjatë gjithë viteve. S'po shkon edhe Luana dhe i smut, s'po shkon, Luana. Me ta mos. Jemi su... Qeshe gjeshe, i putu. Po, po, Iqbale, unë të pashë herën e fundit e takova në festivalin Art Without Limit dhe pat një film aty që të pashë një interpretim shkëlqyshëm, më thonë një aktive, po punon edhe me një mënyrë, po dëshmonit që aktor nuk ka pensionin për aktor, apo jo? Për aktor normal, deri sa të punon mendja dhe shëndeti, nuk ka pensionin, po shpesher për na pensionojnë rrethanat, po na harrojnë her pas herë, po ndo një herë zgjohet dikush edhe ju kujtohet. E bukura e krejtë kësaj është që publiku nuk po na harron. Mrekullia është kur takon në rrugë, vinë me u fotografu, o, keni qeni, jeni, pse nuk angazhoheni edhe tjera e tjera. Atëre, këto përgzime, them këto urime, na bajnë vërtet të mburremi edhe të mendojmë që ne vërtet kemi lanë gjurëmë, edhe kemi trasu një rrugë për generatat e reja, kështu që faleminderit prej Zotit që s'po na harrojnë. Faleminderit që gjithë ato vite, unë e di, unë jam rritë në filmin të atër, ju kam pas rastin edhe kënaqësin mi u përcjellë gjatë gjithë viteve dhe sinqerisht na keni mbush zemrat plot. Poezia ma ka shkri zemrën. Borgesi. Aqë përgjevër me kujdes dhe thjeshtë një interpretim fantastik. Pse vendose me dërgu një mesaj për miqësin? Në këto ditë festa, gjithë kemi nevoj për meqe dhe pëndugë që janë shumë të rëndësishëm gjatë po thuaj se gjithë thave fazave tjetës. Me që këto rrethana, këto kushte, në kanë tjetërsu pak. Pandemija në ka izolu, është një kod tjetër. Jo, pandemija, pa dhe jeta, edhe mënyra jetesis, rrethanat, gjitha. Edhe me të thamë drejten, pak po angazhohme për këto projekte të mëdha. Unë së fundi kam punu kvartetin e Hajne Müllerit në teatrin kombëtar, edhe jam lodhë shumë, shumë jam lodhë. Pse e lodhë? Jam lodhë se është një që dije madhe, si këto të rritë një, dy, në anatemojnë se, ja, ju e këni atë mendësinë e komunistëve, e punoni me sistem, jo, jo, sistem, puna është punë, panvarësisht, cili sistem punë, atë është
punot ose nuk punot. A piu përshtate në idejave të këtyre regjisorve të rritash, apo kërkojnë të diçka më ndryshe sistemi punës që ka qenë përpara? Jo, nuk është sistemi punës, se me kësi, me telefona mobil punot në përsken. Jo, nuk punë më përshtat. Është shumë shtirë me përshtat, se imi mësu me punu ndryshe. Imi mësu me punu që shpunohet. Po pa marë parasysh, e këshim fjallin dhe poezia, ta së fundi lezova Leja Ypin, e ma sotsoj shumë, edhe e përshku një periud me të romanin e saj, të lirë, periudën e tranzicionit komunist në Shqipëri, ishte një krye vepër. E unë ushqem me poeziti, Mirjet. Mendoj se njëri... Poezia është ushqem e shpirtit. Po, edhe e man higjenën mentale, poezia e man higjenën mentale, kështu që po gjem asi prehje, po gjem e mitësin e përmende, pra disa ditë është akoha me Iqbalën edhe me Zojën Safet, e cilë ka vytë me qenë sonte këtu, po fatkeqësisht... Kemi këtu edhe disa, po për shkak të arsyeve të ndryshme... Po, me Safetja ishte smur, edhe kërkoj falje që smujti me qenë këtu. Po e mbajmë, po e mirë mbajmë nga mitësin e vjetër, po e ngushlojmë njëni tjetërin. E bukura ishe që edhe Kumria është dashë një qenë pjesë, Kumria ka provën generale. Fatë mirësisht, ajo ka një shfaqe, shumë shpejt për dy ditë, kështu që e përgëzojmë, do në thotë, si do që ofë generata jonë, një pjesë jemi këgjani aktive. Edhe Enver Petrosi ka premtu që ka orë, po i ka dalë diçka minutën e fundit, po si do qofë ne do të kalojmë besesh. Edhe miqësia mbahet, ne për çdo ditë dalim, takojmë, afrimi si na vjen prej Prizrenit, ku do qofë që është, afrim jemi filon vend, vjen na bashkan gjitet, neve jemi të jatë, po... Kështu që mire ushqim vetën me gjerat bukura, kemi një tolerancë me zvete, mirë kuptohëm. Mirë kuptohëm që është. Këto e ka pleqëria. Shirine, falenderoj edhe njëherë që... Për mantia, pa. Për mantia. Po, është tradit diçka me pru. Po, si ke qenë këto ditë, si ke kalu? Po, mirë. Edhe unë jam angazhu disa tregime, po bojmë adin. Me dëshirë, jo, aqë po prapë mirë me punu diçka, adin. Unë po që ditëm tash ka shumë televizione, na kus kemi pasë, ka shë televizione, adin, është mirë të angazhohen pensionistat, aty mu me marë gati një rogë, adin, se me dë vërtit. Apo ndihën e ta në shkaluar, katastrofë, shumë dvogla, nuk dalin, kështu që këshim punu gjithë, të shim angazhohen e televizion, ndër një serial, edhe po e kërkon publiku humorin e vjetër. Edhe keni potencial, edhe keni bagaj, edhe keni qka me dhonë, edhe mi ofru publikut, publiku ju dënë, kështu që... Po, izdi qysh si kur po anashkallojnë ta rezorteria, din. Po, di si me thonë, ishova bot ma mirë. Puna e pensionimit, i ka ndodhë dhe afrimit, mu para 3-4 ditë shkova me ulajmëru në entin e pensionimit. Se duhet gjdo 6 muaj? Po, gjdo 6 muaj. Normal, shkova në sportel, po nxjerri kartelën, blenë njoftimit. Një djallë është shumë simpatik. E mur, për shikon kartelën, më shikon mu, kërët më, më falë, thash, qëka nuk është në regull. Eva bisedoj diçka me kolegë, përshin, edhe më shikoshin si në një kriminele. Shumë sinqerisht, po e themë. Thash, më falë, nuk është diçka në regull me mua, po, thash, gjallë janë. Gjallë edhe e fort, edhe këgjam fornë për Nina, kështu po e thesh, decidivisht. Nuk kam ndru as identitet, as vend që ndrym. Mbeta nuk falin, shkon të sportelli nëmër 3, shkove në sportelli nëmër 3, tha, të ma jep një formular, mi plotësu dhonat personale, një fletë për cilë se nxjerri tha këto dokumente. Për qka? Falë, thash, për qka dokumente, qka? Tha, duesh me ulajmëru për pension. Dha shumë që sa vite jam në pension. E ka qere këto në pension? Shumë zinjëre. Me 18 vjatë. Nuk ju tregova që sa vjetë jam, po dha shumë që sa vite në pension. Tha, duesh me ulajmëru si kur herën e parë. Muar. Mbeta, thash, vetëm po më intereson pëse. Që ka pëndodhë, nuk diti me më shpjegu kërkush pëse, që ishë që ka. Edhe dole, ako gjë, iritu me shkova, i plotësova, i mbledha një dy ditë i humba në dokumente ekstra, edhe nga friga, a do të marë pension bazë,
apo do ta marr të kategorizimit. E ban një farë, jo një farë rëshim, tha e, ama së tre muaj dhe me marrë vendimin. Ma sa vitësh, unë prap, do shta ju kom duke vërtesë, se marrë për pension, ishte një angazhim emocional edhe kogja fizik. Kështu që po ndërlidhna me pensionin. Artista do të dalin pension, a duhet me kuptu gjë, kështu që ju keni... E për ata edhe s'ku nga pranën, pensë keni nevoju për pensione. Po, unë deshta dhe dy fjallë, Mirjeta, jam shumë mirë njës, edhe jam shumë i gëzuar që jemi sonte së bashku në këtë emision festiv, gjë e cila unë besoj se edhe në emër timin edhe në emër të kolegve në nderon, në respekton, por në të njëjtën kohë unë mendoj se është një kompliment, një respekt personalisht për ty, Mirjeta, me shumë sinceritet, po ta them dhe për RTK-n. Unë për vetën time, edhe që jam në pension këto vite, jam ko pas kohë i angazhuar, si në teatr, si në televizione, si në seriale, edhe se cilën pun e kryj me përkushtim dhe me pasion. Pasionet artistet janë shumë e vërtetësht se artistet edhe në mosh, edhe në mosh të shtyër, janë të ndishëm dhe janë në një mënyrë të mirë, të ngrohtë si fëmijë, që kanë nevojë për mirë kuptim, për konsiderat, për respekt. Ju jeni thjesht një minjer me ari, keni ofru shumë, keni çka me ofru, kështu që vetë duhet ju trajtojmë më mirë. Po, faleminderit. A dhe unë nuk kam vretje tek kolegët, tek angazhimet e mia, nuk kam vretje, jam shumë i kënaqur dhe me shumë përgjegjësi, si cilën detyrë, sa do që të jetë, pra, rol i vogël, më i vogël, më i madhë, unë me përgjegjësi të njëjtë e marë, edhe jam shumë i lumtur që jam këtu, po edhe një të veçantë, unë me kolegë e mi, me Bibin, me Kosapollin, me Shirinën dhe me të tjertë, kemi punu shumë vite në këto televizion, pra, ishte Mirjeta TVP-ja, televizionin për shtetit, emisione, po edhe në teatr kemi luajtur bashkë, edhe në televizion. Ne kemi qenë edhe në Prizren. Edhe në Prizren shumë vite. Pra, disa vite në Prizren. Në thonë mici e vjetar. Po, me Muarem Qenën, regjisorin, pra, kemi bashkëpunu dhe kemi marë pjesë, kemi lujtë së bashku në shfaqje teatrale. Por një të veçantë, unë besoj që kam në mesin e kolegve të dashur të respektuar, që jam në RTK, në këtë emision, të më lejohet një emocion shumë, shumë i thellë për mua, që shof këtu, po së kolegve që i njof, po gëzohem shumë, Shirine, që kur shof këtu për shemëll, janë fëmite shofve, miqve të mi, që Edona Kasapolli, unë e di kur ka lindë, për mashallah, që ofte lumëtër dhe gëzuar, Edona, ne kemi producente të emisioni, falenderojmë se ka e mbaj mend si fëmijë dhe gëzohem fort që e shoh këtu. Pastaj, djali i Lecit, ndjerit, mikutim, Bekim Krajkova, Leci, e mbaj mend si fëmijë, asë si themi ne, adi në mosh, kur vim, e kom mbajt... Mola pikë në mollë, kështu që është edhe djali i mujtu, është besatik, kështu që... Natyrel mo, falemderit, falemderit. Më vjen mirë pra edhe për gjeneratat e reja, për fëmijët tanë, që ofshin me gëzime, që ofshin me fatë, adi populli thotë, më si pafë syni i keqë. Këte deshta mi thanë... Po bashkimin e mbajnë men. Bashkimin e mbajnë men, shumë, shumë e mbajnë men, edhe i respektoj edhe unë mendoj. Mirjeta, që bashkimi është një bashkëpunëtor profesional shumë i qëlluar, që e stolis, e zbukuron emisionit tanë, të nderuar, shumë artiste për cilin emisionin pra Telekinon gjitha, e stolis, e zbukur, i jep një sharm, i jep një sharm të veçan, shumë sinqert. Edhe tjetëri pra... Alzan Gashi, cili tash do të na interpretoj edhe do të ndëgjojmë të mrekullohemi me artën e ti. Në piano se... Në piano. Baba i ti, Jusuf Gashi, ka punu shumë shfaqje teatrale në teatrën e Prizrenit së bashku.
E përshëndesim, po më vjen mirë që e ka djalin artist dhe që e ka profesionist. Po du të ndalem në një moment. E kemi ndjerë për arkivës disa sekuenca ku ju kemi pa juve gjatë kohës kur e keni prit vitin e ri shumë vite ma hera. Dhe më thonë, do të lësë regjinë që ti shohim ato sekuenca dhe ti komentojmë së bashku. Si ka qenë ajo ko? A ka pas ma shumë dashni, ma pak inate se në ditët e sotme? Kanë mësuar gabimisht nëpër shkolla se socializmi është sistemi më i mirë prej sistemeve të mundshme dhe se ai vetvetiu individit ja sjell të gjitha të mirat. I cili patin tonë mbytte në mnite vete përpise. Ta dinë se dëbirt e shqipes, po len po janë grehin vetvetes. Rini! Thuja kangës mate buku që di, thuja kangës sate që të vlë në gji, gjere gëzimin tanë lesh për thej me vrull, mos e freno kangën le të marri ullë. Atyr ku dush, ndash të bashkë, ndash gërmi, ndash deqan? Jo, tybe, jo, i nun, kërkuj nuk i vjen kesh, mazalla. Deshta më të vjetë qka, u prishe ti me mikun, qko ishtë ti të lafet. Hej, jo qkëm. Lezi alë mu biqe, dur biqe. Mos e shumbe, lone mu, bak. Qim qime gerom mu, këm marto djallës... Qim shumë prishe me mikun t'i këllë dhe mu? Këm prish, këm marto asajnë djallës i mal. Asajnë shini grus, djallës mu, baba asajnë e ka vish porishte mu. Porishte mu, mu po jeton shpi rogave, normal po shtetë që si kur kret njëzat e dy njëzat që po gjallushme. Qa të ju dhe u shire? Rogi i mu, po dalë mu për idare me po familja, 12, 13, 14 dit maksimalno. Masani, shka me ha. Asani përsh... Lade që po hajqbe, mare me flasish nashta. Ema ele ma ka bo sikur yrygjeve, sikur zoti i shpijave ma ka bo, ele topus për mikrytave merish mu. Këmbo ne... Na emocionuan këto sekuenca që i pam prej arkivit radio-televizionit Kosovës rrëtë pas. Si ka qenë për para me festu vitin e ri? Mirjeta, më kujtohet fare mirë, kam në kujtes punën në televizion kur kemi punu, qoftë emisionet ndryshme gjatë vitit, po edhe emisionet speciale, për vit të ri, apo për ndonjë fest. Vetëm
i drejtojmë edhe publikut, gjeneratave të reja, se në atë kohë televizioni ka pas, vetëm TVP-ja televizioni ka qenë, dhe ka qenë një shtëpi televizive me shumë respekt, me shumë përkrahje prej populatës, prej institucioneve, prej qytetarve të ndryshëm, se cili person, se cili aktor, aktore, gazetar, redaktor, cili do qovë që është paraqit në televizion, në publik kur është pa në rrugë, ka pas një tretman të veçantë. Një reputacion të veçantë. Po, një respekt të veçantë. A ka ndru kjo gjatë, asha është më ndryshe? Po, jo, nuk them që ka ndru, po, se cila kohë ka dukunit të veta, pra sjelje të veta, kanë, mirë për në atë kohë, TVP-ja, pra televizioni, ka qenë një autoritet i pa kontestushëm, një institucion shumë i ngrohtë, me populli i madhe i vogël, kanë pas një dashamirësi, respekt të jashtëzakonshëm për programet televizive dhe njerëz që kanë punu në televizion, kanë pas një konsiderat të veçantë prej të gjithë qytetarve. E kujtoj me shumë emocion, natyrisht, se një pjesë artistëve tanë të shumë të mirë dhe të shkëlqyeshëm, janë në Amshim, nuk jetojnë, pra, i kujtoj me shumë dashamirësi, me shumë respekt, me shumë emocionet, të gjithë ne kemi bashkëpunu, kemi gjiru së bashku, jemi shoqëru. Kemi ne derin mëngjes. Derin mëngjes të bërë. Kushtet, ashtu qëfare kanë qenë, mirë po kemi pas vërtit. Këni qenë maturi. Plus shumë maturi. Tuja saj këngeshë të njënë i Direcimin të ndër të shpërthejme me ku Mos e freno këngëllit e marinu Qeshurini qeshu bota është e jote Tuja këngës tuja këngës gëz i plote Qeshurini qeshu bota është e jote Tuja, këngës gëzi plote Oj, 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 oj Oj, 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 Na, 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 na Bravo! Fantazi, bashkim! A, në rrë, më ndenë është ta një këngë marëm qenës, kështë me qenë mirë. Ju këthe vam rapa, ju këthe vam rapa. Po. Po tjetër, të mrekullueshme, të vështira, po kem pas një harmoni, një dashni, kemi nejtë, kemi da dhe një gotë, s'kemi guxu me marrë, s'kemi guxu me marrë, qka kanë qenë të servume. Sa? Se son jenë me të duke hongë, aqish? Rekvizitat, jo, se mos e duheshin me u gjiru. Qështë janë modestis ka qenë? S'kishte natën mas nej lokale me shku me porosit, me barë diçka tjetër. Mbyllëshin lokalet, shpeshën do të kem betej... Gjirani po mos i hani, jo këto muni me hongër. Pa fillu gjirimi, shkoj ju harë gjokere. Po gjithë natën punojshin. Ka qenë ko tjetër, ha, srega. Ate televizioni Prishtinës. Po? E na... Ta natën punojshin edhe ka qenë ftoftë për visë. Na u dushë me lujtë, me kësy me lujtë, qyshe lipteroni, apo din... Edhe si një anku, keni bo vepra të mira. Dhe qka vesh po të vërtet, edhe tash edhe ma herët, kur s'kem qenë të privilegjum, kanë ardhë e strada, ka kry punën e vete, me CD, kanë marrë valizhet, kanë shku, ne kemi pritë, derisa ka kry e strada gjyrimet, kujtohet, mos t'hin gjyna, është e vërtet, edhe të grimum, të veshëm, kur vit dilke kamera na krejt grimi, të lodhon, ora 4-5 e mëngjezit, tek atër vishim neve në set për gjyrime. Kjo ka qenë shumë edhe mshme. A di cilë gangi kena pu më një fund, kur ka asë shumë, i dehur ja. E pikrisht i të dehur edhe kem qenë, se deshim nga... Pritja. Nëse më lejohet... A këzojmë edhe këzojmë bashkë krejtë. Po? Se jem fest. Ashtë këmë zohet. Ajde, këzohet. Zohet, zohet. Zohet, zohet. Zohet, zohet. Dehur jam Këmbës më ma Po më ndon Një dashur
ia de ven, dică cel moi vrmoam mâșto, timu deșmeș pe tu, te lutei mândimă, se iet în magel moi, cu șarab, șarab, do gotol șo, îl șampuie meme te, si spate parc mășim, îmi ia nicomut mir, cu gidam, tu ti daș, Ringa kjo pavesi, putje t'arram një gjeban, këmbës më mban, sa fort kam t'i. Ndru i se fort dhe, pa dashuni, dash për dona, pira kjo. Ti ke qëllë moj, por mua me ushloj, ti mu dhe shpesh për tu, të lutej më ndimoj, se jetën ma helmoj, ty sharab, sharab, do goto shon, për qafue me me te, si shpati pak më shir, me mjani komët mir, kur qitham ty t'i dash, Venga kjo pavesi, se putje t'a rani e ba. Idehur jam, edhe këmbët nuk më mbaj, se fort ka pi dhe druj, se do të desh pa dashuni. Gjike i qëllë moj, por mua me gushloj, ti mu dhe shpesh për tu, të lutej më ndimoj, se jetën ma helmoj, ty sharab, sharab, do goto shon, për qafue me me te, si spate bak më shirë, me mlani komat mirë, kur gjitha ty ti dash, Ringa kjo pavesit, se puthjet haram i keba. Faleminderit shumë. Zuar, faleminderit shumë. Shëndet ju pasim gjithmonë, sa mirë që jemi. Për shëndetet mira. Viva la muzika! Bravo, muzika është ushqimi i shpirtit. Definitivisht, kështu që. Kemi arë në një moment tjetër dhe kisha lutë regjinë që një befasit vogël e kemi bërë për gjithë ju dhe kemi pyet disa prej aktorëve që janë gjeneratori se çka ka mësu prej juve? Dhe qëfar dashnijet madhe ndjejmë për ju, shtë që do të shojmë disa video në vazhdem dhe mandej do t'i diskutojmë. Hej, Mirjet, faleminderit shumë për mundësin që ma ka dhonë, me folë shumë pak për një njerit që e respektoj shumë, për zotrin Afrim Kasapolli, me cilin kom pas shumë knatësi që në projektin e fundit që kemi bashkëpunu bashkë në filmin Drita, po du me ndaget eksperiencë që nuk i kom të regu, aziz ta frem, po një më intimidu shumë, të spjegoj, kjo skenë për filmin është shumë rëndësishme që kemi pas bashkë, edhe sidomos edhe për karakterin, se më funditës për gjithësia jam, ka qenë që karakterin me mujtë me zhvillu edhe me qumë një nivel ku duhet. Po, kur kom dëgju që partnere këm Afrim Kasapullin, se është skenë shumë e fuqishme, edhe diqysh veç me ndën, unë për veti jom intimidu shumë prej bagajit ti, personalitetit ti, edhe sidomos prej zonit ti, i cili është zoni ma kinematografik që e një Shqip. E ajo skemë për mu ka qenë shumë rëndësishme dhe nuk e di që akom prit prej
zotniut, po erdhë zotriu, edhe të regoj që është një zotni i vërtet, një njëri shumë i thjesht, edhe për mu vazhdon me qenë prej gjithë filmave në shtatë që kom punu, vazhdon me met një prej skenave të mija ma favorite, ajo skenë cilën e kemi bashkë me Agjina Frim. Ndina shumë i nderum që kemi punu bashkë. Edhe e falenderoj për thjeshtësinë e ti, edhe për energjinë që më ka dhurua ditë, edhe çdo herë që e shoh me të njëjtin respekt edhe me të njëjtin zotni lëk. Unë po du me ju falenderu edhe një herë për këtë mundësi, për shëndetje Agja Frim, edhe urime viti i ri për krejt juve dhe për krejt shikues të juj. Faleminderit shumë, për shëndetje nga unë Floristi. Bravo. A pi ndëgjojmë edhe tjerat, apo ndëgjojmë mendimin tëndë? Që shpo ndihesh? Që ditë që? Unë se kam prit dikush me më përshëndet prej kastës aktorve teatrit, me cilë kam bashkëpunu ma shumë. Me këtë djalin Florisin, kam pos rastësisht, akcidentalisht, kam lutë në një film në Prizrenës, kam pos një rol, një dervishi, në atë kohë, isha ty u marrë me Vlanën, edhe regjisori më ofroi atë rolin, një rol të një dervishit. Dhe dëgjova për këtë, pak e kom njoftë Florisin. Mirë po më avanë më informu unë. Është një aktor shumë i ri, talentuar shumë. Gjitha i ditë, tash i ditë gjitha. Tash i ditë gjitha, i kom pa filmat e ti, tash të në Pri Film Fest. Edhe më befasoj për të mira, se janë të ralta, djemë të, ne se kjo është ashe dhe festive, gjitha, mirë po për të flasë se ishte djali sinqertë. Se më përdryshë ty, mi dje zdi, sa është din... A është nga si, kur është që njështë të vlerësojmë punën të anë e... Jo, s'po flasë për punën, jo, e mirë, s'mi pas... A, jemi njështë prej asoj që kanë thukrej të e... Po du me thanë se është virtyt njërzor me pas një qëndrim t'il për një punë, kemi pas një punë të vogël. Mirë po, për këtë djallim kam folë se shumë i talentu, më ndeje kam pa punën e ti, era parë që kam punu me te. Era parë që kam... E kam pa dhe një shfaqet ti para shumë kohën, po dujev, si aktor teatrë. Veq është nga si, kur njështë ta shmojnë edhe na dojnë, apo? Jo, ata e shmojnë edhe e dojnë vetën. Nëse din me të shmu ty, e shmojnë vetën, e u befasova. Unë kam prit dikush që kam e më përshëndetje, se më thajet, unë kam e pas përshëndetje, dikush i teatrët me cilë kam punu. Unë shumë pak kam lutën firma. Shumë pak firma i kam lutën. Po, keni dhoni këtë firma të shmuan teatrë. Modest, në teatrë po. Në teatrë po. Kam lutën dhe do firma. Dikush në teatrë, është dikush në teatrë. Dikush, po, dikush në facës. Po, po, facës. Në kërgjeshin që facë në Belgrad, që ka bojshin ma. Po, po, më stjesh. Shiko afrimi. Tregona ti, tregona, se kësë po tregona. Jo, jo, veç për me, pa du mi falenderu këti Florisit. Edhe Luani. Edhe me fasoj për të mirë. Merë mirë shumë. Faleminderit shumë. E shqyqojmë opinionin e radhës? Po tentoj që disa herë ta bëj këtë video duke u munduar të përgjigjet fjalët më të bukura për aktorën tonë të dashur Rik Balle Qenën. Por çdo fjalë që mbjen në mend më qënë të ka jo, se Bibi përveç që një aktor e shkëlqyer mbi të gjitha është një shoqe shumë e mirë, një njeri shumë i dashur, një shembull për gjithë komunitetin. Edhe këtë e them pa asë një rezervë, sepse kam pas fatin të punoj me Bibin në shumë projekte teatrore, filmike, e mbi të gjitha kemi pas rastin edhe të uthtojmë bashkë disa herë. E thonë që në uthtime e kuptonë se vërtet karakterin e dikuj, se qëfar tipi është. Me Bibin kemi shumë përjetime të bukra, shumë kujtime të bukra. Unë uroj që Bibi të ketë shumë shëndet, edhe të kemi së bashku edhe shumë projekte tjera. Të dua shumë Bibi. Dashur zemër. Bibi e dashur. Çka ke më thon? Çka më thon? Lena, të falenderit për krejt këto fjalë. Mira dije. Neve vërtet Lena prej shumë herët kemi filluar, kemi pas disa bashkëpunime edhe në teatr edhe në projekte tjera. Them televizive. Po, shfaqja e fundit ka qenë të Trojanët, ku vërtet kem pasë role
kulmore, tria, Taurita, unë dhe Lena, edhe një vajzë e mrekullueshme, punëtore shumë e madhe, që edhe e pranon edhe kritikën, apo ndo një këshill, e pranon shumë me sinqeritet, edhe shumë falenderuese, po normal edhe une shumë gjana, jo kam tentu me u përshtatë, me Rini, si kur gjithmonë, na përdojmë e qenë edhe tri, edhe jemi përshtatë edhe në gjatë bashkëpunimit, edhe kemi mbetë së dhe kësaj dite edhe shoqe jashtë skenës, edhe mike. Kështu që Lena shëndet, uroj të kesh karierë të sukseshme, edhe të përmbushur ashtu si do vetë. Si kur që je, si Angel. Faleminderit shumë zonja Iqbale dhe shohim tash edhe opinionet e tjera. Shirine, edhe pse kemi mbiemrin në njëjtë, që t'ju tregojmë një gjë për Vitriçe, nuk jemi familjar, po jemi kolegë. T'uroj shumë fat, shëndet, ty, krejt gjeneratës tënde, edhe du t'ju tregu që aktori nuk del kur pension, t'uroj shumë role, sepse gjenerata juj ka dhënë shumë në një periudhë shumë të vështirë, ku ka qenë e cënuar fjala e lirë, mendimi i lirë, por ju e keni kry misionin, na keni inspiru, vazhdoni me na inspiru, na nuk kemi pas të dashta kohë si shoqnimi ju trajtu si duhet, po e paqit shëndetin, e pensionet inshallah ju rriten, po dhe aktori s'del kur në pension. Shumë role, shumë fat. Gjithve të pranishmëve aty, ju uroj një vit shumë të mbarë, ju dua. Faleminderit shumë, më duket Armondi ka fol mas mirë te, ka fol një komunikacion, ati ku duhet ka prek, edhe na e përshëndesim dhe e duam. Si po ndihesh, çka po mendon për këtë? Po unë tash se pas, vërtet. Po na ja kemi kope pasi, gjithë peshini për ertë parë. Gjithë peshini për ertë parë. Qka kemi pan? Në dështroj pensionet ma të lartë. Po, s'kjo kryesore. Po edhe unë e kom besim në Albinin. Bravo, bravo. Për gjithë politikanëve unë ma shumë ti e adhuroj Albinin edhe vjosë. Po përfi prej studios që kritën pensionet, që të bëhet një pension i dignitet shumë, thjesht për gjithë njërës në pension. Po, me mbjetu, na nuk po lypim kështë diqka, por për me mbjetu. A din se si jem na Gjermani që shetë si pensionista krejt botën. Ka diqka, nese pensionet. Po ne po kërkojmë prej këtyne regjisorve, producentve që po bajnë edhe filma dhe projekte dhe në angazhojnë. Skenaristat diku ta gjenë do një vend edhe për nana e për gjyshe. Kështu që i bajnë ndër edhe vetës dhe neve. I nërurë të ndër angazhë. Shumë e vërtet. A mundëm t'ju fjanë? Po. Në kuadër të fjallës së ngrohtë, shumë njerëzore, shumë artistike të Armond Marinës, e përshëndesim ne të gjithë, e duam, është një artist, një mik i jashtëzakonshëm. Po këto, nëse më lejohet, Shirine, në takimin e parë, me kryeministrin, me mikun tim të nderuar, zotri Albin Kurtin, do të thëmë, o kryeministrë, po shteqin e madhe që ja ujtë pensionit, pensionistve, do t'ja përcjeli që publikisht për e të. A ishtë një njëri shumë ingroht, shumë kam një kuptim, edhe artistët t'i nderon. Unë kam një simpati të veçan. Po që opozita për ndjerim fjace. A t'ja përcjeli, Albin Kurti, a t'ja përcjeli këtja. Pensional ka rritë dhe në 4 miliard, po sërbja për e. Ajde, si, emisionar këtu, së shirin. Hajtë tërë këto, mu pojtë. Shumë mirë, bravo. Oke, përshojmë edhe opinionin tjetër të fundit. Profesorit Ivan Daka i dërgoj përshëndetjet për zemërta nga Fakulteti i Arteve. Pikërisht nga vendi ku ai kontribuoi gjatë në shkollimin e shumë aktorëve dhe artistëve të Kosovës. Unë fillimisht pata nderin të kem profesor të klasës, pastaj kolegë, bashkëpunëtor dhe njeri shumë të afërt për mua. Pa dyshim për shumë nga ne, e në veçanti për mua mbetet një nga pedagogët më të mirë, i cili na udhëhoqi, na përgatiti dhe qëndroi afër gjatë gjithë karrierës. Unë i dëshiroj jetë të gjatë e të lumtur në mesin familjar dhe miqësor. Profesor Luan Daka, shëndet e gëzuar vitin e ri 2023. Zotri Luan. Zotri Luan. Po, falemderit, falemderit shumë
i nderuari profesor Hazir Shehaziri, faleminderit për mendimet tua, për qëndrimet, sjelljet ndaj meje, qofsh i nderuar gjithmonë. Kolegëve të mi të ri, në këtë rast artistëve që janë edhe pedagog, profesor në Fakultetin e Arteve, e që në mesin e tyre, Mirjeta ka artist dhe profesor të shkëlqyer, që i shërben me respekt plan programit në universitet, ju dëshoj shumë suksese, shumë vullnet dhe të jenë të palodhshëm, se janë shumë të talentuar, kanë pasion për këtë punë, edhe të mos lodhen asnjëherë. Artisti sillet si një sportist që shkon në olimpiad, kur nuk lodhet. Vetëm i madhi Zot, kur ka thënë, vazhdimisht duhet edhe pensione. Pensionet janë mënyrë administrative, apo kasapoll. Artisti ka veprimtari, angazhim, aq sa i shërben shëndeti, kujtesa dhe komplet dëshira dhe vullneti i tij. Dhe dashuria për artin. Natyrisht, se jeta, se cila punë ka dashuri, edhe puna e artistëve është me shumë dashuri, me shumë pasion. Mu kujtuar edhe një detalj për publik të ri, nëse më lejohet, Mirjeta, gjerimet që janë bërë për para, mu kujtuar që Sherinja është modestin e të folur, është një artist e shkëlqyer, për veten time e dua, respektoj shumë, dhe është shumë e dashur në komunitetin e artistëve. Në banesën e Shirinës, se gjeneratat e reja, nuk e din, kemi gjeru, edhe Kasapolli ka qenë me ne aty, në banesë të saj, ka qenë si studio, Mirjeta, kemi gjeru emisionet të tëra, jo njëherë, edhe kemi hangër buk, kemi pi qaj, të Shirinja në banesë. Bravo, Shirinë. Qaj me gjithi gjyma. Edhe me mantia në kapit. Edhe po me mantia, falemderit, falemderit, artistëve të ri, gjeneratës së re, shumë suksese, me shumë respekt. Po, propozoj që ta ndëgjojmë një pikë muzikore prej Alzan Gashit, është Alzan prej filmit Gladiatori, apo Pianisti, cilën pjesë po e bëjmë? Pianisti! Pianisti! Po, pianisti. Mirjeta më inspiroi shumë
muzika e pianistit, dhe më kujtu një poet i madh rom, Kujtim Paçaku. Ka një testament, kisha dash me deklamu për publikun. Maestro, urna. E ai thot, kur të vi ajo dit e fundit, në të spiun e jetës sime, Julus, më varos në këmbë, sepse tërë jetën s'më lan, se s'më lan të ngrihem në këmbë. E thot Kujtim Paçaku. Shumë e mirë mesazh. Urmaf, faleminderit shumë për prezencën edhe për këtë emocion të bukur që na punë du shumë poezinë kam për zemër. A bashkim. S'kemi folë sot me ty fare. Sa shpo flasim, unë po flasim me këngën. Unë jam shumë mirënjohëse për gjithë performancat e tua gjatë gjithë vitit, për ato momentet bukura që na ke dhuru këtu në emisionin Telekino, gëzuar, për një vit stri e të marë me shumë suksese, me shumë dashni. Cilën këngë dërë me interpretu tash? E para dhe më po të falim dhe ronë shumë, që vërtet kom qenë pjesë e zhe emisioni tanin, por sot jem shumë i lumtur që sot i shof njerës të cilë gjithmonë, edhe i kom pas shok, edhe i kom dasht, edhe i du dhe kom i dasht gjithmonë. Që që janë gjallë, sa mirë që jeni sot e me ne. Gëzuar e mirë. Gëzuar. Gëzuar. E të shpjekëndoj një këngë se afrimi kështu shumë serios, por nuk e një fikështu njëtë private. Ajde shpirtori me ne, na ka dal një gongjere, era kajram fili poje. Ajde zakro ma gotën, mos më lesi të vore pun, ajde. Ajde popim rakije, mos vi shumë se u bime, ajde. Bravo!
Radiotelevizionit të Kosovës, të jurojmë vitin e ri 2023 me shpresë që kemi shëndet, dashni, sa ma shumë në vitin e ri. Ju falënderit gjithë juve që kemi qenë prapa kamerave të Radiotelevizionit të Kosovës. Falënderoj studiozatin për pamjen, gjithë ata që na kanë përkrahur, na kanë dashur gjatë gjithë vitit që kemi kaluar. Falënderit edhe njëherë dhe shëndetit mira. Gëzuar! E nuk kezu arshiku, mëre nuk kezu arshiku, jarina, jarina një opa, rafaja të gëropa. Jarina, jarina një opa, rafaja të gëropa. Rafaja nuse, Rafaja nuse, o me shami dhe funse, o me shami dhe funse, jarina, jarina një opan, Rafaja të gëropan, jarina, jarina një opan, Rafaja të gëropan. A ka një mesaj për vitin e ri, apo në atoni së të dhe? Rafaja piku, Rafaja pe piku, nu kezu da kiku, poi nu kezu da kiku, jarina, jarina ni opa, Rafaja de gropa, jarina, jarina ni opa, Rafaja de gropa. Zuar! Shëndet e mbarësi? Po. Parë që dashni, për gjithë me që të ri, gëzuar. Për vitin e ri, gëzuar. Ne t'jehoj kënë nga gjithë vonë, gëzuar. Amin.